Te kalim të normave të shpejtësisë, përdorim celulari, nën efektin e alkoolit dhe dhjetra shkelje të tjera, kanë bërë që policia rrugore në vetëm një javë të vendosë mbi 27.000 masa administrative. Parkimet e gabuara renditën në krye për numrin e lartë të gjobave, ku në 7 ditë janë gjobitur 11.300 shoferë, pasuar me drejtim mjeti me shpejtësi me mbi 7.000 gjoba. Në nivele të larta kanë qenë edhe gjobat për shkelje të tjera, ku më konkretisht për parakalime të gabuara kemi rreth 1500 gjoba, për mos përdorim rribi sigurimi, 1500 drejtues mjetësh janë gjobitur. Në shqetësuese për efektive të rrugorës është kthyer edhe përdorimi i celularit, me mbi 1200 gjoba vetëm gjatë kësaj jave, ndërsa problematike mbetet drejtimi i mjetit në gjendje të dehur, ku janë konstatuar 289 persona. Shkeljet e rënda të kodit të qarkullimit rrugor kanë quar gjatë kësaj jave në pranga 38 drejtues mjetësh, për dy shkeljet kryesore drejtimi mjetit në gjendje të dehur dhe lëvizje pa leje drejtimi. Gjithashtu, 145 shoferve u është hequr leja drejtimit për shkelje të rënda, si mas plotësuese, krahas penalizimit me gjobë. Policia rrugore sqaron se nisur nga fluksi i lëvizjeve, veçanërisht në zonat bregdetare, me qëllim evidentimin dhe ndëshkimin e shkeljeve që janë burim për aksidentet rrugore, janë shtuar patrullat e lëvizshme, duke përdorur mjete inteligjente, shpejtësi matse, radar automatik, dronë të cilësisë së lartë, dragara dhe teleskop.